Ditën e dishme, doli lajmi se Luis Illy kishte probleme me gjukatën e lushnjës dhe rizikonte të dënohej. Ja përgjigja e Luis Illy ditën e sotme pikërisht për këtë lajm dhe shumë lajme të tjera që qarkullojnë në portale të ndryshme. Lushnja u mërzit kur morën vesh se do të këndoja në Shkodër para se të këndoja tek njerëzit e gruas. Por mos u mërzisni, do ju vi radha edhe juve. Duke dhënë kështu edhe një tjetër kunj për të gjitha ato portale apo për gjithë këto lajme që po qarkullojnë ditët e fundit në media sociale për sa i përket problemeve që ai ka me shtetin gjyqësor.